Krizat nëpër të cilat po kalon Kosova, Malizi dhe Bosnja Hercegovina janë një ilustrim i shkëlqyeshëm i pasojave të gjera negative, të ngacmimeve amerikane ndaj autokratëve si Aleksandër Vuçiç, një mjeshtër rus që mbledh koncesione duke pasur mbështetjen amerikane, për të krijuar një version të Republikës Srpska në Veri të Kosovës. Ky është mendimi i Sërxha Pavloviç, historian dhe profesor malezes në Universitetin e Albertës në Kanada. Patkesish për mua nuk mund të shoh se çfarë ka pas kodrës, por aktivitetet e mësarëve perëndimor nuk lënë shumë dyshime se cili është qëllimi i tyre. Është qartë se ShBA-të dhe gjithë perëndimi politik ushqen iluzionin se mund ta sjellin Serbinë përmes rubikonit politik, fetar dhe ideologjik në kampin perëndimor. Kjo është një tjetër në serinë e obsesioneve amerikane që u kanë kushtuar shumë banorëve të Ballkanit, tha ai. Ai ka theksuar se përpjekja amerikane është një pjesë integrale e gjeostrategjisë rajonale që mund të çojë në humbjen e afërt ushtarake të Rusisë në Ukrainë. Historiani malazez potencoi se politika bashkohore amerikane ndaj Serbisë është një manifestim i diskursit të politikës së jashtme perëndimore, të cilin e kanë përcaktuar shumë kohë më parë.